Duke folur për përballjen e radhës me Kukesin, takimi I cili luhet pas ditën e së premtes në stadiumin Elbasan Arena në orën 18:00, zëvendës trajneri I vllaznisë Elvis Plori, ai që konsiderohet në publik si krahu I djathtë I Gjermanit Bërdaric, fillimisht shpreh keqardhjen që vllaznia nuk mori pikët e plota me Teutën. Them se është e mirë, është situata e kemi nën kontroll, sportistat janë të kënaqur, por edhe të pakënaqur me këto dy ndeshjet e fundit, për sa I përket pikëve, ka ardhur në një formë kampionati e cila ne na duhen pikët. Gjithsesi bëm një analizë të shkurtër sot dhe duken se sportistat janë optimistë. Asgjë s'ka marru, I kemi të gjitha letrat e hapura. Është një skuadër e cila këto vitet e fundit ka bërë shumë mirë. Përveç këtij vit them se gjithsesi ajo ka në organikën e saj lojtarë të cilët mund të bëjnë diferencën, po ashtu ka marrë edhe një trajner I cili ka shumë eksperiencë në kampionatin shqiptar. Ka pas luhatje, unë them se ato luhatje I ka pas edhe për mënyrën vetë se si ka marrë kampionatin, sepse ka dalë jashtë objektivave, por gjithsesi tani është situatë kritike për Kukesin, sepse edhe ajo mund të shkojë tek skuadrat të cilat rrezikojnë rënjen nga kategoria ose play-outin. Gjithsesi kemi objektiva të kundërta tani, ne kemi objektiva më madhore dhe duhet të shkojmë për 3 pikë dhe them se me përqendrim maksimal dhe me një efikasitet më të madh në pjesën e sulmit mund të dalim me 3 pikë. Në vijim ai bën me dije se në analizën me skuadrën I është thënë sportistëve se kemi mundësinë të marrim të dy trofet, por nëse nuk ka përqendrim në fushën e lojës, edhe mund të hidhet sezoni në erë duke mos marrë asgjë. Kemi pas situata të vështira, sidomos fazën e tretë, se kemi pas disa dëmtime dhe mungesa, e them se ajo periudhë ishte më e rrezikshme për ne. Tani kemi gjithë ekipin gati, them se kemi kalu dhe lojtarët mund të të bëjmë rotacion, pra kemi mundësi se të luftojmë në të dy faza. Duke ditë se kemi arrit finalen dhe finale e kupës është pas kampionatit, tani duhet të shtrëngohemi vetëm ke kampionat. Mund të dalim kampion, mund të marrim kupën, por mund të mos marrim dhe asnjën. Pra jemi të gjithë të fokusuar dhe të përqendruar dhe për atë nuk ka pas asnjë ditë pushim dhe përqendrimi ka qenë maksimal në seancën e fitore.